Ta si na jep sa lajme, na jep në i lajme, do, cila është blerja më e madhe që ke bërë, ose shpenzimi më i madhe, ose blerja më e shtrenjtë që ke bërë në jetën tënde. Na thuj sa gjëra që të themi që e tem Ramadani, ka unë blerë 100 milion euro këtë gjënë. A ka në një gjithë? Unë thash kom bërë një transformim ose transcendentim të qenjesime dhe nuk merë me ato që ka kam, po kush jam. Mm-hmm. Dhe këto që ka kom blerë, që ka kom shiti, kom harrua. Kom qenë shifë shumë vite tani, mendoj që nuk merë me ato. Po, unë po të pysë këshumë, ndoshta ti edhe mund, thosh, Ermal nuk du të andaj me ju këtë gjë, po unë desha dhja ndë një shifër për shëmbullë, transakcioni më i madh që ke bër. Sa ka qenë? Se të kuptojnë njerëzit më se thon, "Oh, te Ramadan ka shit ky ka shit për shkakun ka bën 100.000 lekë transakcione." A mund ta dimë për shkakun në një shifër? O, ato biznese. Ato gjindën po sa Batringi në Ljubljan ka bër 610-11 milion transakcione për një vjet. 600 milion çfarë? Lek apo euro? Ju euro. 600 milion euro. Po, edhe po kontrata kum nështu kontrata biljarda, tani po të pabesushme me firme më të madhe në botë. Biljarda? Po, 100 bilion dolar kontrat me firme më të madhe që në Railway, që është kontrata me madhe në shkruam do njëherë. Se po jesim pak shpejt, por, biljardi, për Libi. Biljardi është i qikë më i masë e milioni. Po, njëmi herë, një milion. Njëmi herë, një milion. Okej. Okay. Së zhënë, që të këtove në një shumë. Nese!